votohet teksti prej... Partitë e opozitës, Lëvizja Vendvendosje, AOK, e Nisma kanë kërkuar dorëheqjen e qeverisë së Kosovës dhe shkuarjen në zgjedhje të reja. Për shkak të mos përmbushjes së rezolutës së Kuvendit të Kosovës, për rënimin e murit në Mitrovicë në afatin e përcaktuar për ditën e djeshme. Me iniciimin e shefit të grupit parlamentar të AOK-s, Palekaj, është mbajtur një takim me shefat e grupeve parlamentare opozitare, pas të cilin kanë dalë të gjitha njëzër me një deklaratë të përbashkët në të cilin kërkohet dorëheqja e qeverisë. Shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glau Konjuca, e potencoi se nga takimi sot të mbajtur me grupet parlamentare të opozitës, është konkluduar se nuk është respektuar afati për zbatimin e rezolutës nga ana e qeverisë, si dhe relacioni mes kuvendit dhe qeverisë të cilin definon Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Kemi të bëjmë një qeveri të papërgjeshme, e cila në vazhdimsi i ka shkelur rezolutat e kuvendit, për të cilin nuk ekziston kurfar autoriteti i kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe kemi një qeveri me një qasje e cila shkel demokraci në Kosovë. Se përse nuk e respekton relacionin që faktikisht e definon Kushtetuta e Republikës e Kosovës mes kuvendit dhe qeveris. Qeveria është obliguar të zbatoj vendimet të cilat merë në institucionin më të lartë ligjvënës në vend. Deputeti Aleancës për Armëri në Kosovës, Time Kadrije, tha se kjo qeveri ka bërë dy shkele. E para që ka shkelur një rezolutë e cila është votuar unanimisht nga deputetët e Parlamentit të Kosovës, dhe së dyti Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor ka vlerësuar se muri në veri është ndërtuar pa leje. Pa kjo qeveria me këtë rast ka bërë dy shkelje, një që ka shkel një rezolutë që është votuar unanimisht prej të gjitha grupeve parlamentare që operojnë edhe prej partive edhe opozitore edhe të opozitës, të cilët bashkë e kanë hartuar rezolutën, po në fakt po i bjen që institucioni ekzekutiv nuk po respekton institucionin legislativ që është kuvendi i Kosovës. Është konstatuar nga Ministria e Ambientit se ndërtimi i murit është pa leje, një aqë si kurse jon, edhe muri në veri të Mitrovicës është dash të trajtohet si një objekt ndërtuar pa leje dhe rendi dhe ligjit shtrihet edhe në atë pjesë. Deputeti i Nismas për Kosovën, Zafir Berisha, deklaroi se kjo qeveri me veprimet e fundit që po i bën, është katandisur dhe nuk po i përfill rezolutat e nxjerra nga legjislativi i vendit. Mos reagimi i ekzekutivit në këtë rast i qeverisë në përputhje me vendimet dhe qëndrimet e kuvendit si organ më i lartë, vendimtarës dhe ligjvënës i vendit, tregon se kjo qeverisje, ky koalicion është katandisur keq dhe interesin e vendit e ka konvertuar në interes të individve dhe të partive në pushtetë. Opozita pritet që në ditët në vazhdim të kërkojë llogarinë nga ana e qeverisë për këtë veprim të papërgjeshëm për mos respektimin e afatit kohor.